Tregu imobiliar në Durrës duket se po përballet me një krizë të paprecedent. Goditjen e parë ky sektor e mori pas tërmetit të 26 nëntorit 2019, ndërsa situata krijuar së fundmi për shkak të pandemisë së COVID-19 e ka përkeqësuar gjendjen. Dritan Beja, që zhvillon aktivitetin e tij në qytetin bregdetar, shprehet se kjo rënje mund të vlerësohet në masën 80%. Tregu i banesave sot në Durrës që flasim që nga momenti i rënjes së tërmetit, mas muajit nëntor, shitjet e kanë rënë në mënyrë drastike. Është ka kërkesë për qira dhe më shumë kërkesë janë për qira dhe në gjithë zonë e Durrësit. Gjatë periudhës epidemisë, tregu si për qira, si për shitje është ka rënë shumë. Pranë mund të jetë 80%, kanë një kërkesë tek tuk, por dhe ato nuk plotësohen dot, sepse për momentin nuk ka shtëpia të lira, sepse janë zanë nga kohë tërmetit. Nuk mund të themi që ka një ngritje shumë të madhe, po që nuk ka shtëpia të lira shumë. Nuk mund të thasim për një rritje të madhe, dhe diku mund të ketë, gjërat vogla, jo në një gjë shumë e madhe. Kërkesa më e madhe është për banesa me qira, ndërkohë që nuk mund të flitet për shtrenjtim të çmimeve. Tok trual. Ato janë kërkesat që themi ka më shumë. Pallatet nuk ka kërkesa shumë pak, janë kërkesa shumë vogla. Pas tërmetit të 26 nëntorit, kërkesat për shitjen e apartamenteve në qytetin bregdetar u rritën ndjeshëm, ndërsa pandemia COVID-19 duket se ka futur në një krizë të thellë këtë sektor.